Kursistët e vegjël në shkollën për gjuhë të huaj në Tin Këmbrëm kanë përgatitur program të pasur para prindërve dhe pjesëmarrësve të tjerë. Ky program është organizuar për nder të vitit të ri. Sipas drejtuesve të kësaj shkolle për gjuhë të huaj, shkolla në Tin mbushi 9 vite, që funksionon me sukses me 2 qendra në Tetov dhe 1 në Gostivar. Numri kursistëve aktual në Tin sivjet kaloi numrin 700, ku realizon trajnime të ndryshme nga gjuhët e huaja, informatikë dhe trajnime profesionale. Për momentin, në Nejtin organizojnë kurset për personat e papunësuar në qytetet Tetov, Gostivar, Kërçov, Dibër, Struk dhe Ohër, projekt që financohet nga IPA fondet. Sot me rastin e festave të fund vitit, si çdo vit tjetër, kemi manifestimin me të cilën nxënësit ose kursistët e vegjël do të prezentojnë programin të cilën e kanë përgatitur para prindëve të tyre. Dhe sot afër 100 fëmijë, kam përgatit vjersha, drama, edhe materialet tjera të cilit mësojnë gjatë vitit në kurset tona. Sot do të shfaqin ato në programin e manifestimit të vitit 3. Për ndryshe kjo është manifestimi i 9, të ne funksionim nga 9 vite dhe kjo është manifestimi i 9 të cilin ne e zhvillojmë çdo vit. Në Tin ofron mbi 20 trajnime të niveleve të ndryshme nga gjuhët e huaja, informatika, matematika dhe trajnime tjera. Për certifikata të njohura ndërkombëtare, në kuadër të Tingut funksionon edhe Brain o Brain, akademia për fëmijë të moshës nga 4 deri 14 vjetë.